Ndërkohë në të omende, do të kalëm të iftuar i që kemi në këtë pjesë, do flasim për politikë, por e vetëm edhe për integrimin dhe qështje të drejtsis, ku me sa duke zurtar shumë të larë, por paracitet njëri pas tjetërit në dyre të spak. Kam të iftuar zotin e kelej i cili është një nga themelusit e partiz Djathas 1912, ishë deputeti partiz demokratike. Zotin e Dali Bea, përshëndete që e një studiole. Lembra, ma për mundësit. Futëm i me njëherë në tem, e fillojmë nga lajmi fundi që që më progres raporti për integrimin e Shqipërisë në bashkim në Europian, ka patur nota pozitive, si do mos për drejtsin, por pa tjetër që vion të mbetet problem shqetsuës, korupcioni dhe problematikat të tjera që lidhen me integrimin. Po me sa duket, e raport progresi në fakt është pohtuese i njëjt me ato të viteve të kaluara, dhe oton identifikon gjithë problematikat që qeverisë e këti vëndi nuk po arrinë si gjithë duket i të i kaloi. Dhe e vetë mja notë pozitive, në fakt, nuk e se do duhet në thonë Europiana, të të e shofim edhe vetë ne, <laughs> është pikrish drisia, më sakt, segmenti së pak gjithko. Dhe thotë, sot, jo vetëm për mua, po për këtë do, për publikun bitë gjitha, është shenjë e kuptushme, e ndjeshme, që drejtësia sot ka kapur nivellet të cilat më parë nuk e ka kapur në njëherë. Dhe kur them nivellet, jo thjeshtë vetëm për ato se qëfar është duke proceduar, pra nivellet e lartat të qeverisjes, larta Por, së të ka kryuar një sens të fort autonomie dhe të mos manipulimit politik. Kjo është nota më e mirë pozitive që kjo raport progresit në këto 35 vite e ka të reguar dhe me të drejtë është vendosur. Pra edhe ju e një, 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 një mendimi që s'pak është i pavarur, pastaj, politikisht pasim gjithmonë. Pa, kjo është un, alibia kërësore që ka un, një pjesë a opozitës. Unë nuk mere me alibit që mund të ketë një pjesë e opozitës, apo edhe gjithë majoranca se po të shifni që dyja të dyja kanë të gjenjë të gjë. Madje edhe në raport progresi, me që jemi këtu, një nga pasazhet më të ishte ajo që të regonë për bashkimin e votave mes një segmentit të opozitës me partinë socialiste në rastin e amnistisë penale për të goditur produktin, frytin e punës të spakut kur liruan në bi 20 të dënuar dhe u në ndërimin bi 100 të tjerve të dënuar nga spakut dhe nga gjegoja. Shtu që kjo nuk është tjesht alibi, e vërteta është kjo, jo vetëm në sytë e mi, po të gjithë skeptikëve, që spaku me hapje e procedimeve të nivele më të larta, dhe me, jo vetëm kajqë, por dhe me rritjen e intensitetit të këtyre procedimeve, një afton të shofësh sot apo dje frekuencën e lartë të deputetve, ishtë deputetve, drejtorve të lartë, kryetarve të bashkive, që thëritën në spakë dhe kjo është shenja, a sa që shofim ne dhe besoj është e mjaftushme si prov për treguar që po spaku dhe gjëkëgoja janë duke e curë në rrugë të drejtë dhe rrugë të mbarë. Zotja Libej, opozita ka filluar mos bindjet civile, partia demokratike, ishë partia opofites. juaj, po, ishë partia juaj. Keni menduar të i bashkojnë ndoj njëherë, apo është kapitull totalisht imbyllur edhe në aksione? Po, o në guptoj që pa bërë i pyetën, <laughs> thjesht për të kaluar kohën, Jo, do të do të jem i sepse edim se u bë pyetën Zoti Berisha dhe dhe thotë që gjithatë ata që nuk na bashkojnë janë të shitur te Rama, bulojën e tij. Totau ju ka thën, ju ka konsideruar. Nuk merre as me Zoti Berisha prej kohësh. Nuk është fare në qendër të, po themi do të veprimtarisë së aktivitetit tim politik, aq më pak edhe për ta komentuar. Më duhet të them këtë gjë lidhur me rrugën radikale, po themi të që një opozit mund të ndërmarë Synimi është i rëndësishëm për një opozit, ku shdo qofta jo, synimi është i rëndësishëm. Dhe në situatën aktuale, cili do tishte synimi i një opozite? I kujdo qofta jo. Do tishte rritja më shtetis publiku, apo jo? Para zgjedhjeve, jo vetë para zgjedhjeve, për gjatë gjithë, po themi kohë vazhdimi të jetës politike, do duhet që opozita të rrisë më shtetin populore. Do shkoj në zgjedhje. është mjeti vetëm për të, për të përbalu, për të mposhtur majoratësën me vot në zjedhje. Dhe teksa, reflekton dhe gjenë cili është mjetja për instrumenti më i duhur, do duhet kuptosh publiku qëfar kërkon. Në sute mi, publiku kërkon atë që tham pakës më parë. Kërkon drejtësi më shumë, kërkon liri për veten më shumë, dhe për marë vetë në këto dy elementet, qëfar do të thot drejtsi më shumë. Sot, spaku gjekë goja, aji që tham pak më parë, kam bështete më të madhesh institucioni në Shqipërinë, sot, institucion politik, apo apolitik, apo shëqëri civile, që orinë si doni që kam bështetin më të madhe. Rëtë 70% e Shqiptarve e mbështesin. Pse e mbështesin? Sepse u ka dhenë sinjale shqiptare që po lufton kundër korupcioni dhe krimit organizuar. Këtë duan shqiptarët. Opozita, ku shdo qofta jo, do duhet bëjt gjithë shka për ta mbështetur këtë dëshirë, këtë etje që publiku Shqiptar ka si më bështetet. Spari duke qëndruar në të njëtën linjë kundër majorancës, në luftën kundër korupcionit. Si? Largon të shfardolloj, hije, të vjetër, korruptive të vetën, apo jo? Pra një ofert të re, një ofert të re politike e distancuar modelin ndryshe. Nuk është modelin ndryshe, ta luftosh spakun e gjekëgan. Nuk është modelin ndryshe të bashkohesh me majorancën për ta goditur me të. Nuk është model ndryshe të heqesh në dorë, të heqesh nga dora, publiku shqiptar, shqiptarve, të drejtën e votës për të zgjedhur ata, cilë dhe djetë përfajsu si tyre, qëfar bënë këta, kjo, kjo segment e opozitës, bashkuan votat me majorancën në 26 korik, Mbyllën listat, me dëshirën, e fshehur për të bytur qëfar doloj mundësie tjetër të filizave të rinja politik. apo jo. E pra, për këtë arsye, rruga e radikale, Deri tani nuk është se ka sjell ndonjë përfitim. Çfarë ka sjell? Majoranca i kalon të gjitha ligjet me shpejtësi madje. Dhe dëmin më të madh këtu e kanë po shqiptarët, mos çfarë ligjesh është duke miratuar kjo majorancë. Tashmë ne jemi para buxhetit. E mbani mend vjet buxhetin si kaloi? 2 minuta, flatmën. 3 minuta, 4 minuta, minuta. kaloi buxheti 7 miliardë i shqiptarve, si buxheti i shqiptarve, janë para të shqiptarve ato. Nuk e kuptuan. Sa do të merreshin dhe ku do të çoheshin këto para? paktën, të paktën, një grupim opozitar, do duhet të jakrijoj këtë mundësi shqiptarve në përmjet dialogu dhe debatit aty në parlament, e di që si ka votat. Maqëranca ka votat, opozitat në shumës nuk i kanë. E dim këtë, ama të shfaqë qëndrimin e vetë, tezat e veta, pozicionin e vetë, i e veta se si do duhet bënte kur të vinte në qeverisje, këtë e ka të drejt të ajap shqiptarve. Në e jetës parlamentare, në fakt është dëmi më i matë që jepet i gjithë opozitave, dhe gjithë shqiptarve. Majoranca këtë do. Problemi më i matë që ka majoranca sotë është që nuk përbalet do të me shqiptarët. Opozita, në fakt, është ajë ndërmjetësi që i heqë maskën majorancës në syte publikut dhe ndriqon publikun. Dhe ndriqon publikun mjeti kryesor është ruajtja e normalitetit në parlament. Normalitet do të thotë që shqiptare të shofin dhe të dëgjojnë. Në qofë se asë fikson jetën parlamentare, i bërë një dëmë të matë shqiptareve. Së dyti, rruga radikale, shumirë, ka edhe në përndim... Me objektiv qeverisi e teknike. Ka, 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 do të thejmë dhe të, ka dhe në përndim momentet saktuar kur rruga radikale përdoret. Po është, është një të fundit, është i fundit, pas i ke zaruar gjitha, dhe e bën këtë rrugë radikale, realisht i blokon, në po jetën institucionale të vëndit, dhe i tani nuk e kam parë, përfitu i vetëm, në këtë rast është vetëm majoranca. Dhe ajo që më the pak më parë, synimi i fundit është qeverisja teknike, dhe këtu do jem i qartë. Që ke majorancë vjedhë, që ke majorancë përdor budgetin, përdor administratën, përdor të fortët, përdor bandat, përdor padronëzistë, kjo tash më dje. Dhe sigurisht është nevoj i mediate që spaku këto mjete jo ligjore me cilët vjedhë zgjedhjet, i duhet vendosur një kufi. Cili është mjeti? Dikush mund në thotë edhe qeverin teknika, apo jo? Në faktu nuk besojt e kjo. Pse? Pse. Do të duhet të jemi realistë. E dinama nuk tajpë qeverin teknika, i ka numrat, apo jo? pëse do t'a jep? Këj që vjetë me patronazhist, ka vjetë dhe shumë, këj që vjetë me kriminell, këj që vjetë me budget, vika një dit e bukur dhe këj të jep ka qeverin, po kjo nuk do. Pra do duhet me qenë dhe realist. Po përse ka si objektiv, Zoti Berisha, nuk, opozita, partia demokratike? Nuk, nuk, nuk duhet t'a komentoj atës e qëfar thotë Zoti Berisha me thonë drejten. Jo, po qëfar dhe thotë? Ndjes për është, është, të. Jo, dhe ku, për kuptoj. Ajo se qëfar unë kuptoj është pa aftësia e ati segmenti opozitar për të synuar qeverisjen, jo se e themun. Por e bën konkrete në 26 korik, kishin në dorë një mjet, që tu jepnin shqiptarve, ti ndërgjisonin, që në vërmjet listave të hapura, po po doni ju edhe me ato kërkes, që unë e kisha të pareqitur komë më parë Shqipria një zonë, Pra të mos jepnin Edi Ramës dhurat edhe 12 mandate në tavolin, si që alan në fakt që në atë moment që u bindën, unë në shtruan, ngritën flamurin e bardhë, treguan që nuk e kanë mësynim qeverisjen. Nuk kanë ndën doreqen nga kërkesa për qeverisje. Janë të në nështruar aty tek rama. Qëfar do rama? E bën ata. E bën me amnistin penale, e bën edhe me listat e mbyllura. Ndërko, në atë ko, ishte depozituar, i kam depozituar unë, një set i plot amendamentesh ligjore, që vendosë të ndalime për përdorimin e bugjetit, për përdorimin e administratës, për përdorimin e punësimeve, për përdorimin e leve licencave, të prokurimeve, e më radhë, që në muaj para ditës e zjedhjeve. Këtu e një vitet sa më parë, është i depozituar, që në 15 nëndorë të, të vitit kaluar, është i depozituar. Qëfar bënd të dyja palët, në bani mëndë, jari publikut, në grupin e famshëm të dialogut, këtë projekt liqë, i depozituar që dergjit aty në stirtaret grupit të dialogut, asë nuk e morën fare në refene. Që do të thotë, sot janë shumë të vonuar për të kërkuar qeverim teknike, a nëse do duan të ashesin si një karamele që jemi duke luftuar për votën e shqiptarve, këtë du të kishin të reguar që në korik. Kështu që unë nuk jam duke komentuar këto qëndrimet e këti segmenti opozitari, i kemi i, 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 shqiptarët në fakt i kam parë në këto tre vite. Për gjash muaj e rëzojmë, mas gjash muaj e dëndohet revolucioni, e me radhë, ju ka ardhur deri këtu. Parse kjo të regon, të po. regon në fakt një hipokrizi, që e segmenti opozitari shtë të kemë bajtur me shqiptarët apo edhe me mbështetësit e tyre. Të pak do të duhet u të reguar të sinqert me shqiptarët se qëfar duhet cili është mjeti për të rëzuar këtë qeveri. Dhe 30 sekundat e fundit, pa. dhe shfarë e thjeshtë, sot shumica dërmuse e shqiptarve janë kundër amës. Jo vetë në sondajet dhe tërgojnë të punë, edhe statistikat, që në 2021, në bi 52% e shqiptarve nuk e duan qeverin e ramës. Qëfar duan këta? Këta duan një drejtësi, ta më bështesës drejtësin, dy, duan që të ketë raportet mira me ndërkomtarët, se ka nevoj këtë vëndë, dhe së treti të kenë listat e hapër, pra të kenë të drejtën që me votën e tyre të zgjedhin atë që do duhet i përfajsojnë nesër. Kusht do nga këto opozitat, përfshiat e që ju e thatë, pranon këto element që i duan shqiptarët, do të kuptosh me njëherë që formësojt grupi masa kritike për të rëzuar majorancën e ramës. Me flirte me ramën, nuk rëzohet e sjerë. Si Pasë të kaloj edhe të zgjedhjet e viti 2025, një komend edhe si jurist, ju një një shumir ku edhe reformën në drejci. Arestim i zotit meta, nuk për flasë për akuzat, si ju duk kishte tendens në kutim, nga duat, i ti të ndajm, i kalim ali. kompetence? Se apo, doat, apo Se duhet të ndajmë, kur thua me arestim, me aktin e akti spaku të të GKK-os, apo ekzekutimi? Ekzekutimi, ekzekutimi. Okay, se ndajm, dosjen të, ende nuk e dukëm do? Këtu janë dy elementë. Lidur me atë pjesë që i përket drejtsis, që është kërkesa dhe marja vendimit, kjo është pjesë e spakut. Ekzekutimin pas e bëjnë institucionet tjerë, e bëjnë policia, o tem policia e rendit në, në këtë rast. Nëse më pjetë për të të, të tytën, figurisht kjo është qështje që e ka ekzekutuar për temi një pjesë e apo jo, policia e shtetit, dje që është pjesë e ministrisë së rendit. Sigurisht, pamjet nuk ishin nga pamjet më të mirat mundshme për një politikan, unë e imaginoj që sa e që ka një vendim gjykate që vendosë ndalimin, shoqërimin, arrestin e më do duhet që kush do të, të zbatoj. Sigurisht, do duhet në fakt për ato pami, do duhet kishim një gjë, sot ende nuk e kemi. Ka një pretendim, qoftë nga Zotin Meta, apo qoftë edhe përfajsuës të partisë liris, që është kryër në te të kompetencave policore. Përpamjet par, kështu duket. Mënyra e vetme në këtë raste për të hedur dritë është që një institucion, si që është avokati popullit, i cili ka kompetencen për ta monitoruar korektësin e veprimparisë së këti segmentit të policist, do duhet dali një orë e më parë me një raport. Shë që kjo është pozicionin që unë kam. Nuk për i futen pasaj analizës, A pati rezistencë, a pati rezistencë? Jo, do të Kjo është një gjërë që por, ne edhe nuk, si nuk kemi, nuk kemi por, as një loj nuk si të dhëne. Nuk vjeta si juristë, por doa një mendim doa e si politikanë. Si politikanë, po e thëmë... Si po, në djetë ju kur ishtë presidenti arrestohet. I republikës, jo, ishtë përministër, krytari kuvëndit. Janë të dyzuar, Andisit. Do t'i them të dyja. Të ndaj aspektin njërzor me aspektin funksional, aspektin njërzor jo për të, po për këdo aktivisht nuk më vjen mirë, nuk më vjen mirë me thonë të drejtën, që ti kufizohet liria një individi. Në aspektin institucional të anit do t'jemi qartë. Kur themi ligji do t'jeti barabartë, do t'jeti ligji barabartë për të gjithë. As kush në ligjin, as kush në ligjin. Do thotë, tash në këto malëngjimet, një ish president, një ish kërëministar, kryeministën në detyrë, ministrë në detyrë, e më radhë, nuk duhet të malëngjeja së këndë. Në fundë, fundit, është një qytetarë shqiptarë, Ndaj të cilit, ku shdo t'i dhej, ndaj të cilit është marrë një vendim, gjukate, i cili këndështohet vetëm në gjukat, ndaj të cilit, sidomos njerëzit të cilit janë veshur me politikë, me veladonin e politikës, shumë më tepër se sa një qytetar i thjesht, duhet t'i binden dhe t'a zbatojnë atë pa më të voglin rezistencë. Kjo është sielja qytetare në një shoqëri, e cila do të të sinjale për zbatimin dhe sundimin e ligjit. Që që këto të dë dyja janë... E them, nuk për malë njënë historija kur thonë ishë president, ishë kërëministë, e qëfar pastaj, taj? Ishë deputet, kërëministën dhe tyrë, kërëtarë pashkije, e qëfar pastaj, taj? Për kundrazi, për kundrazi, do duhet kemi ndjeshmëri më të lartë për një qytetarë, thjesht që s'ka asking nga këto mbrojtjet politike, ata të cilët janë politikë, do duhet të, të tjapë, dhe sinjalin dhe në ato momente që ligji zbatohet. Kanë nevoj për ta kundushtuar, kanë ndjesi të padritsis në salën e gjyqit. I kanë kushtet, kanë mjetet financiare, kanë mjetet juridike, kanë mjetet mediatike. Një gjyretari thjesht, nuk i ka. cili mund të ketë dhe ajnë ndjesin e padritsis, as mjetet financiare si ka, as asistencën juridike nuk e ka, as media nuk e ka për ta ngritur zërin. Kjo është diskriminimin, në fakt. Për këta rësue, kjo është qëndrimi që duhet ta të mbajmë, dhe se e dëgjoj gjoj shpesh edhe në për studio televizive. Jo, qëfar do të thotë? Sundim ligji do të thotë barazi ligji. Dhe kur thotë barazi ligji, sa më lartë të jeshtë në pozicione, aqë më i përullur duhet të jeshtë në fakt. Kjo është qëndrimi që duhet të mbajtë në këtë raste. Zotira Libej, futemi në atmosferë në zjedheve parlamentare 2025. Pa. Djathas 1912, qëfar është duke bërë për patur formë ligjore? Si Sigurisht, e kemi ndjekur. Ju e keni të shumë dhe, së cila do t'jen hapat në një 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 jo vetëm një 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 unë edhe kolegë të mi, deri në zgjedit e priqme të 2025-ës, por mi gjitha, vlerësimin që do duhet marrim, atë që pretendojmë, ta marrim në bazë të ideve dhe qëndrime politike. Dhe thotë do, thot, do të ketë një set të plot të ideve programatike, për qështet kryesore, të cilët shqiptarët sot i preokupojnë. Së dyti, edhe me organizimin në teren, vazhdojmë, unë të zbashku me kolegët e mi, edhe në qarqet në ryshme të organizimit të nukleve tona dhe përplotësimin eventualisht edhe të kandidaturave ju thash, kandidaturat do t'jenë ka një privilegj, që kush do, i cili vlerëson, për përqafon, ato vlera të cilat ne në kam bërë bashk, sigurisht ka do drejtën vetë, me vetë propozim, që të marë përsi për përbalimin me listat të hapura, gjithmonë, në zjedet e 2025-ës. Përveç kësaj, po themi, dimensioni i katërt, jo vetëm nuk e kemi mshehur, po në fakt, em, ndoshta jemi ata më të zëshmit, Që do t'ishte e udhës për këdo flukset të tjera politike të cilat e ndjejnë dhe e besojnë, që një organizim kolegjall në këti koalicioni, bashkësie, flukset të tjera politike, për shkak të deformimit që sistemi zgjedor a i 2008-ës i përforcuar në 26 korrikt të këti viti soli, të mund të harmonizonin forca tona. Nëse kjo nuk do, se cili do të vazhdoj në rrugën e vetë. Jeni një tratativa me ndonjë një lëvizje të re, politi, ndonjë një partit të re politike për koalicion para zjedhore? Jo, po? ne me të pakte me një parti, e kemi bërë të qartë me lëvizje në Zotit Shejt, me kemi po. e lëzëkë, me kemi e në parlament, kemi formuar edhe grupin parlamentar politik atje. Sigurisht kam dëgjuar mediatikisht që për disa qështje bjëm dë akort edhe me disa lëvizje të reja, të tipit listat e hapura, së dyti edhe me qëndrimin e qartë edhe pas një ekuivok në mbështetje të drejtsis, të raporteve të shëndeshme me ndërkomtarët, do të jetë, po themi, në vlesimin e se cilit për e kure lëvizjeve të reja, si do në ju quajni, që në një moment të caktuar, kur edhe ta, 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 ta mendojnë, ne jemi të hapur, do të shifni që do të kemi edhe aktivitete në bas këti momenti, ose në brënda këti muaj, drejt kështë të isunimi që, që kemi, se cili do duhet të ketë hapsiren për ta menduar, për ta pleqëruar, pse jo, bashkësimin në një koalicion të përbashkët. Ju thash, ne jemi të hapur për të ruajtur identitetin ideologjik, programator të gjithse cilët prej këtyre flukseve të reja, nëse do të dëshironin për të parë dhe interesin e tyre, po të eni, të vogël, por në bitë gjitha edhe interesin publik, dhe interesin publik është pikërisht të kuptuarit që aji segmenti politikës që bashkoj votat në 26 korik, 110 vota, një segment, partia demokratike në atë rast, me partijin socialiste, një nga synimet që patër ishtin që ta asfiksonin në përmjet deformimit të sistemi të zjedhor, të pamunsonin që grupimet e reja të mund të qanin sistemin politik. Unë besoj që bashkimi këtyre flukseve të reja, mbi vlera ma, bashkim mbi vlera, e ka të mundur që t'jap një mundësi tjetër shqiptarve për të votuar lartë mishmëri në, në zjeri. Dhe duke parë sëndajet, kjo është momenti më i mirë për levizjet të rejë. Po mesa duket edhe në publik është e pjekur si ide. Do të ngellet në pjekurin, në maturin politike të gjithë se cilit për ta vendosur të loj bashkëpunimi unë besoj që do të mund të ndodhë. Mirë, do të ndekim apasapi, erdhë në fundë të kësa intervjisa, zotë e Libeja, i falimdoj, kënajsi që të kishën studiën.